Çfarë i bashkoi dy artistet, Elvana Gjata dhe Dhurata Dora publikoi videon sensuale. Dy këngëtarët e dashura për publikun, Elvana Gjata dhe Dhurata Dora janë bërë së bashku në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa po përflitet prej kohësh për një bashkëpunim të mundshëm mes tyre, ato duket se e konfirmuan një gjë të tillë përmes postimeve në Instagram. Këngëtarët kanë ndarë me ndjekësi disa video ku shihen duke kënduar e qeshur në shoqërinë njëra tjetrës. Por jo vetëm kaq, pasi vjet re se ato janë veshur njësoj me një fustan të zi të ngushtë dhe transparent në pjesën e barkut e të dekoltes. Madje nuk është i vetmi që kanë bërë të duken njësoj, po ashtu duken identike dhe në grim, flok të njëjta. Nga ana tjetër, bashkë kanë gjetur video të publikuar, Elvana dhe Dhurata kanë vendosur flamurin e Kosovës dhe Shqipërisë, teksa ndjekësit e tyre janë shprehur shumë entuziazm në sektorin e komenteve. Këto pamje janë nga videoklipi i tyre që tashmë është xhiruar dhe pritet të publikohet. Ndonse nuk ka ende detajet e tjera, kjo është hera e parë që dy artistet bëhen bashkë.